Në Romë, dhjetra shqiptarë janë grumbulluar në formë mbështetje për protestën e 7 korrikut të organizuar nga opozita në lidhje të drejtë për drejtë. Unë kam kolegen Alba Kepi. Alba, të përshëndes, çfarë thonë shqiptarët që kanë dalë në këtë tubim solidarizues dhe pse pikërisht kanë zgjedhur 2 korrikun? Përshëndetje Sonila, janë mbi 100-150 emigrantë shqiptarë të Romës, të cilët kanë bajtur sot një tubim në një shesh mjaft simbolikë për qytetin e Romës dhe për emigracionin shqiptar në Itali. Ndodhem në sheshin Albania, në mes të cilit ndodhet dhe monumenti i heroit tonë Gjergj Skënderbeu, dhe në këtë shesh janë mbi 100-150 shqiptarë të cilët kanë manifestuar këtë pasdite për të mbështetur protestën e 7 korrikut që do të mbahet në Tiranë. Pse ata kanë zgjedhur këtë ditë? Le të pyesim Bardhosko Dodën, i cili është një nga protestuesit, i cili ka qenë sot pjesë e kësaj proteste. Bardhosko, se keni zgjedhur këtë ditë? Këtë ditë është zgjedhur për dy fakte. Fakti i parë është se dy korrikut është eksodi i parë i vitit 1990, hyrja në ambasada. Dhe e dyta, si është edhe më e rëndësishme, sa ajo është kjo e protestës së datës 7 korrik. Që ne do të mundohemi në gjithë forcën tonë që ne të jemi në Shqipëri, të mbështesim Partinë Demokratike, të mbështesim zotin Sali Berisha, që të kemi një shtet të së drejtës në Shqipëri. Jo të kemi vujtje të popullit, njerëz që vujnë urin, njerëz që s'kan mundësi të paguajnë dritat, ujnë, gazin apo tjera. Se ne me të vërtetë jetojmë në Itali, por i dimë dhe halët që ka Shqipëria se shkojmë dhe kemi njerëzit tanë atje. Rrof Partia Demokratike, rrof Sali Berisha. Sërina, me sa shikom mjaftë për i këtyre shqiptarve që sot ndodhen këtu në sheshin Albania, mbajnë në duar banderola, pankarte, të cilët shprehin protestën e tyre ndaj politikave të qeverisë, si që është amnistia fiskale që kanë ndërmarrë të marrin për emigrantë të cilët kanë në pasurim mbi deri në 2 milion euro, apo janë kundër politikës së Ballkanit të hapur. Një shenjë proteste është edhe Pietri, i cili është kundër asaj që ka bërë sot politika Rama, duke mohuar votën, të drejtën e votës së diasporës. Pjetër, çfarë protestoni sot? Mirëmbrëma të gjithëve, ne protesta jonë ka dy kuptime. Kuptimi i parë është që ne protestojmë për shumë motive të jetës shqiptarëve në Shqipëri, sepse ne jetojmë në emigracion mbi 30 vjet, por problemi është se në Shqipëri ka një jetë mizerabile, ta themi kështu, sepse shumë padrejtësi, ka shumë padrejtësi, edhe tjetra është që ne kërkojmë që gjithë emigrantët e diasporës kënë të drejtën e votës në Shqipëri, sepse për as pak shqiptarë sa kanë ngelë në Shqipëri, është e pa mundur të mobilizohen për të votuar një parti të drejtë. Njëkohësisht, ne këtu jemi Partia Demokratike Dega Rom, që e organizum këtë protest për në mbështetjet të protestës e 7 korrikut. Rof Shqipëria, rof Shqiptart, rof Partia Demokratike. Faleminderit. Sonira, mjaft prej tyre kanë zgjedhur këtë ditë, vetëm për simbolin që këtë ditë përfaqëson, për dhe për faktin se mjaft këtë nga këta shqiptarë, pra nga këta emigrantë që ndodhen në Romë, do datë 7 korrikë, do të ndodhen në Tiranë, po të mbështetur protestë masive të thirrur nga opozita për një protestë e cila synon të bashkojë popullin shqiptar për atë pakënaqësitë e tyre ndaj qeverisë së Rama. Gjithë bashkun Tiranë. Do ta shoh. Faleminderit. Alba, faleminderit për të gjithë këtë informacion që përcollën në studion e Ora News.